Në vitin 1978, kryen studimet në Akademi në Arteve dhe një vit më vonë filon punë si bashkëpuntor në dizenjimin dhe realizimin e pjesës së brëndshme të muzeut Gjergj Kastriotis Këndërbeu në Kruj, punë të cilën e mbaron në vitin 1982. Për një periud 10 vjeqare, 1981-1991, bëhet u artistik i filmave të animuar në kinostudion Shqipëria e Re, duke punuar si regjizori tyre. Në vitin 1991, njësë pun si pedagog në Akademin e Arteve, sot Universiteti Arteve. A i është fitues disa her i qmimeve të para dhe është dekoruar me urdrin Naim Frasheri, i klasit të parë, Në galerinë kombëtare të arteve, ruhen 37 veprat të tijat në piktur dhe grafik. Bi 400 veprat të tjera janë shpërndar në koleksione private në Shqipëri, Amerikë, Francë, Zvicër, Itali, Turqi, Rusi, Gjermani, Hollandë, Spanjë, Kanada dhe Japoni. Gazmen Leka, mirë vini në refleksione. Skena është për ju. Filim ishtë një përshtypje e juaja për këtë skenë. Qfar pritë shmëri e keni për balë në refleksione? Së par ju falenderoj që më keni thirur, mi më rëma. Jemi mësuar që tjenë për balë në gazetarin, të ullu në koltu, për në karikë dhe që bëjmë një biset. Kjo është një format i ri. E kam djerë këtë që kur e kam parë shumë komë për para, kur filloj e misioni juaj. E shumë interesantë që në momenti që e pash, më kujtoj një gjë e cila vjen si arketip nga shekuit. Kur tjura në këtë dhomë, që është një dhomë e erët, më kujtuar dhoma që quët dhoma e shendet të shendëve. Do më ti hynë në një tempull, ma si kalonë oborin e gjentilve, oborin e grave, oborin e meshkujve, oborin e pristërinve ku bënë sakrifisa, është një dhomë e ku kërruen disa relike të famshme për ata. Dhe në këtë dhomë mund të hysh, do mënë vetëm si kreprift i aron ose i familisë aronit ku meret kontakt me fjallën, edhe hy njerë në vitë, nuk lejo të hyshë më shpesh. Dhe kjo është shumë interesante që duke mos pasur asë kënd për balë, edhe fjallat që vjenë, duke si kur vjenë do në thjeshtë është një bised që ti duhet i, i përgjish dhe pasaj përgjihën të ndë, ose atër që a ketë imësuar duhet ta shpërndash. Ndërkoj që kjo është fëndajnë me njerë në mjetë rjetit televiziv. Këtë më kujtoj dhe duke qenë në tilë më duke shumë e fort nga pikpamja e femelit. Prane më përqen, jam shumë i, i knaqë që jam këtu, nuk e di, nuk e di se si do nga shkoj, do më në këj kontakt me këto zërë dhe me këto mirajë që vine, ku tonë që unë do përpikim që, që t'i kam. Filimisht vlen të pyesim. Qfar është piktura për ju? Rini shpesh për balë pikturave tuaja dhe i shihni? Qfar është piktura për ju? qëfar prisni të ndodhë? Ndryshojnë ato, apo syri juaj me kohën ndaj punimeve tuaja? Do të pikturonit në më shpejt një person që e njihnit, apo një të panjohur. njohur? Luan në rol njohja apo mos njohja, piktoria meri file shprehet. Arti mishëron dhe realitetin që më rëthon me ndinja të shpikturore, duke kryuar atë dhe duke këthyre në një harmonit për sosur, që provokon emocione estetike. Qëfar janë emocionet e sëtikë? Ato janë uh, ka përshtypjen një dukuri shpirtërore të cilat nuk mund të kapen të i përsu të eke e shqisat. Përmbajtja tjyre është pua po që bukur dhe e madhërishma, sa që nuk mund të shikohet ose të preket. Pra nda arti me mjetet e ti materiale, në përmjet anës e fjales, në përmjet gjesteve, në përmjetë tingujve, vijave, lëvizje, gjurave, rëpërdojnë estetikisht pamjen e jashtme të dukurisë realitetit, ose nëndërton botën e imaginatës, duke i fiksuar ato dhe duke i këthyre ato në figura artistike. Dhe një tyre është nudo. Nudo është paqë toksore, por e në fortë mistike. Unë që ndroj shumë shpesh për parë në do vetë në kur i vizatoj ose pikturoj, ma dhe dhe dialogoj me to, në formën kritike ose në formën falenderu, se jo vetëm unë, por kam përshtype në gjithë artisve unë do të kjo gjë. Uh, Qëfar ka të madhërish me vepra artistike? Ka një fryt të një bashkëpunimit ngusht mes modelit, veprës që është duke u kryuar, dhe subjektit të kryues, pra vetë artistit. Akti thimësori këti pashveprimi model artist është përjetimi i dukurie që shë nuk do të shpesh një jetë në përtiqme. është një përceptimi i fëshishëm emocional, nga ana kompozicionale, nga ana trajtuese, dhe nëse ti dodesh përpal një nudo të njërë qofte të për nëse je në petë për në lapsit, apo qofte dhe të penelit, drekimin emocional dhe ushtara kje mërë. Uh, Rasisht, unë meri, meri në pas studenta, ka pas studentët, ka që nga studentët e mirët të akademisë, në këzonë fakti do me që i digjoj dhe që e shohë tu në ekran. Kër i bëm piti një artisti, ose një piktori, dhe të thejmë më mirë, se që është piktura, Nga njërë të duke si pytja me thjesht që mund të bëhet, por uh, për mua është pytja me vështirë. është me vështirë sepse uh, piktura është si shdëlloj dhe ta quajnë profesion, sepse nuk është profesion punon me shumë kate. Dhe dy që janë më kresorët është temelje dhe ajo që edhe fruti, dhe më dhe futët që, që ajo lëshonë. është uh, shumë e vështirë që ta, ta përshkruar sepse atje, Uh, mund të jesh pikturën e cila mund të jetë një dritarë të në muret e një shtëpia, që është një nga funksionet ndoshta dhe kryesor, sepse njeriu edhe do të gëzojë dhe do të kënaqë syrin e vet, por unë mendoj që piktura është diçka më e thellë, është radiografia e artistit. Është ajo gjë që për një çast, qoftë një telaj, mund të rregoj komplet gjithë dhimbjen, gjithë gëzimin, gjithë dashurin e madhe që ke, gjithë trishtimin e madhë, dhe gjithë, është er, gjithë sakrifisa e jetës të në që është është futur në themelet e, e, e saj. Dhe në këtë kuptim, pasaj piktura ka një ka një fuhi shumë të madhe, bëhet rezatuse, bëhet e, rezistente, nuk vdes kolaj, nuk është më estetike, le themi, më të dhe themi, mund të qodhët edhe a piktur dhe mund të qodhët edhe a estetike, sepse i kalon në limit edhe një profesioni, një profesioni të, të thjeshtë. Uh, sigurisht, nuk doja është, le të themi një, një, një pik, ndohës të e rëndësishme për krim të alinë artistëve, artistët ka shumë artistët cilë me nuk do një që në rinjit e tyre, të gjë që neve nuk e patë në fatim, dhe normalisht ajo duhet kishe zëmëve në, në periudën e shkollës, pa atër e o konsidurat si një e, jo e moralqme, dhe u zëmënësua me figurat të tjera, Dhe dhe nga ndalë, kur në dollim nga shkolla, neve në opre, si me thënë, kylloj kordoni ombelikal. Dhe sa më shumë që lërgojë që sa më shumë që unë shkoja dhe, dhe në moshë, fillova dhe të harroja. Pa mërësi që dikuni i sirtar me morientime edhe eksiston të e dëshira për të filluar dhe për të, të bërë nudëm. Mu më së bëja dhe nuk ishte në i fatë kësi shumë e madhe, në këtë linjë të, të madhe të krymë të arisi unë kam bërë, mund të kem bërë bi 4.000 vepra e kam thënë, dhe Uh, nuk do ishë nejë fatkesi, po si do që tjetë, do mënë kur, kur e ndërtojt është i, është një lojt tjetë sensibiliteti, më ka kryuar është me të një dimension të ri, këte e kam djerë si në mos të, të kësyt e, e vizitorve në për ekskluzinën time, disa e kanë që uajtë të ndofta ekskluzinën më të mirë, sigurisht e kuptoj, sepse afrojt më shumë me ta, është me kuptushme, do mënë e ka të linjë në, në si me të horizontale, kras linjës vertikale, uh, Edhe kur më pyesin, do përmën për modeli që unë kanë trajtuar, unë gjithmonë i themë këta janë personajet e mija, janë apë personajet të cilat kanë fjetur brënda meje, dhe ekspozita është një epifani, do përmën është një qfakje, është një dukje. Ajo nuk është të tërgonë, do përmën thjeshtë shien time, por e, e, sigurisht më përqenë në fakti që energia femërore dhe energia maskullore shkojnë bashkë. Pa, pa njëra tjetër, pa komunikuar me njëra tjetër, si që dhe e shenja një një angut, uh, bota nuk do ishte nuk do ishte në, në në harmoni. Dhe unë, për parë se të shof një nudo, për parë se të shof një femër e cilë apozon, dhe kur unë mund të përshof energjin femërora. është shumë e të se si uh, njëhe prekohësh, që në trupin e mashkullit ka pak femër, edhe në trupin e femrës ka pak mashkull kjo e bënë që neve të jemi me njëri të jetin komëshi shumë të mirë. Dhe të shkëmbim tërkos kafe dhe sheqerë si dy komëshi të mirë. E përhershmja dhe kalimtarja Si ndeshen në në telajo dhe në jetën e përditshme sa peshon bota e ngjyrave në gjykimin për esencialen e së sëpërdiqmes. Kritiku i arteve figurative Ermir Hoxha shprehet, Në qokë se te ke përheshme, do të konsiderojmë të gjithë, do të temi repertorin tuaj në vite, të gjithë simbolet, mitet, legendat, qëtë ka qenë kashë prezent të kërmëtarin tuaj, se si ato e materializuar në të lajo. Dhe dyta është pjesa e kalindarës, se si elementet e jetës përdiqme gjithashtu kanë zënë vënd në kërmëtarin tuaj li diskutimi mbi ngjyrat, mbi botën e ngjyrave. Se si ato konsiderohen esenciale për jetën e përditshme të piktorit. Se si ato marrin formë dhe sa të rëndësishme janë ato në jetën e përditshme. Si kuptohen ato për ju dhe si materializohen ato në botën e artistit? Këto janë dy momente shumë të rëndësishme, Ajo që është fikse dhe është qëndër, dhe ajo që është kalimtarë dhe që është periferia. Kështë është ndërtuar gjithjeta, jeta, dhe kur temë është ndërtuar gjithjeta, jeta, kështë mund të ndërtuar, jo mund të ndërtuar, për po kështë ndërtuar të edhe arti, me gjithë pamit që ka, që ofë në letërsi, që ofë në piktur, që ofë dhe në, në, në muzikë, e tjera tjera. është një problem esencial për jetën kjo, pra ndaj është pytje shumë djekse. Në qëfar kuptimi? Po të shkosh në ekstremet e kësaj, do në tamam, edhe të thuash është kjo ka të bëj me jetën dhe me vdekjen. Vdekja është e, e, e përhershme, jeta është kalimtare. Të gjitha gjërat, do në të cilat me segmente, e bëj njëtën e tyre, ka një moment që vdesin, kalben, shduken, ngordhin, mund t'i quash si, si të duash. Pasaj, kur ato në atë e zesë të vdekjes, ati pasaj e nuk të shonë me, ti i pandrishushëm me. Njerëzit duke pasur shumë frikë për që ta zjasin jetën, duke konsideruar si një jetë përjetëshme. Dhe kësa jetës dhe se, se përdiqme që ne bëjmë, i shtojnë da jetën për te, pa më që asë kush nga një njerëzit nuk e ka parë. Po të gjithë e konsideruar si është në një, një provim kërësor, si është një diplom, dhe që janë e matan të shkërësht me fletën e provimit, e do të kërësht kam qënë djali mbarë. Në është që një shumë esenzial, që prek, uh, uh, më shumë uh, si më thënë në natyrën e njeriu të lidhë shumë ngusht me besimin e ti, me besimin e ndryshme. Dhe në besimin e ndryshme, kjo gjithë që në sapotash është komplet e ndryshme. Unë personalisht mendoj që kë... vdekja është një gamim, tamam, të tamam, të ose nuk dhëtë ishte kajqë, kajqë e kaj shkurtër. Të pak të më për njeri unë, sepse mund të ishtë është shumë normale, është shumë kapatibël kër ngordë kalli, kër ngordë qeni, kër ngordë macja, kër ngordë delja. Sepsa to ikin në, nga, do nga jeta në, në ngordje dhe në vdekje dhe temi, si që ikin dhe i gjethe peme, dhe askush nga ato nuk e ka të pjesën e memori që të mendoj që ku përshkoj unë të ashti, qa më pretë mua më tanë. Dhe kjo e bërë shumë të dhimshme ato pjesën e njeri jutë. Sepse mund të të pritë të djetan në mes, nërkoti që kej një projekt shumë të madhë të cilë mund të, të, të keshë planifikuar për 10 vjetë. Do më nëti për 10 vjetë do rritësh një minur tjetër dhe ty të shprejer rritja. Kjo në i farë kuptimi së shetë drejtë. Sigurisht që unë nuk mund të jemë nëse të jemë kundër natyres, po mosarojmë që në, në rëfenjat e para, njëzit e kanë ditur që ka e qenit të cilët këta i, thon, i thonin të përjetëshëm, edhe i qoni dhe heroj, heroj të më dhej. Bites në disa nga këta herojt, kishën dëshirë mos i për të përjetëshëm, po të ishin të përkoshëm. Doni që të një një dhëdimjet e, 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 e një rjutë. Por mos arosim në libra tonë, do në, në libra, e njerëzimit, në libra të i vetër të ke njerës të cilët ka njëtuar dhe 900 vjetë, 800, 700, 600, 500, dhe sa kanë zbritur dhe përëndia të tyre tha, hikja një prizën, këtë duhet jetoj në 120 vjetë. Aty ka një problem shumë të vërtejë. Dhe shkenë sa sot, ka filluar që ta zbulojë se si që pëndosë. Ne dhe i dje e kemi kuptuar se kur kjo është të thjeshtë një, një pralës e bukurë që të marri kalamajt, i vësh në gjumë, të ndërojnë për jetën e përjetëshme të të retjera, për një jetë gjatësi të madhe, në fakt është të vërtetë. Sot, vë, do nuk është ndofta momenti për ta zhvilluar më shumë, por e, qoftë biologia molekulare, ka filluar që ta vërtetoj këtë, copë për copë. Dhe unë duke dëgjuar këto gjera, duke dëzuar këto loj materiale, jam edhe më i qetë përfundimisht, fundimisht. Për Do më në patë qarë më pretë mua për qenë i koshëm dhe atë qarë për, më, më përket mua për qenë i jeqëm. Nuk për flasë për pikturën, për flasë për jetën time. Sigurisht që unë kam jetë shumë të gjatë, që jam marrë me librat, jam marrë me filmat, jam marrë me, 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 me muzikën, bosh që kryesori mullarit tim ka qenë, ka qenë piktura, ma një të kryesor ka, ka qenë piktura dhe këto kanë qenë ato sërminjat që vini në rotu, dhe kërë ma një im ishte i fuqishe i mblithë, dhe nuk ishe me një të sobës ma një i vogl, por nga gjithë sërminjat që mblithë bëjë i mathë, bëjë në trashe, si me thëmë. Ate që njëzë i pasaj fillojnë dhe qojnë kulturë. Sigurisht që jam influencuarë, Sigurisht që kam shumë vepra dhe libra të sija e shumë të tashme për mua, unë shpesherë ku ndërtoj ekspozita, i këthe, për shumë ku ndërtova ekspozita në Lutja, ju këtheva libri dhe lezi Karamazov. Do në atë zosi me që shtri në, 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 në përplas kokën të sheme, se dinde që ndose, do ndose një fatkisi të këfamilja e Karamazove. Kur ndërtova hapat e dhomës e dhomave të humbur, sigur, sigurisht që më kujtuan shumë më libra që kësha gjëzuar për atë botën mistike, botën në dhomën për alkimin, për dhomat e torturave, për vrasin e trupit që të shpëtojt shpirti. Dhe ndëtova një, një ekspozit të plot. Kur ndëtova në en, sigurisht duke parë Shqiprinë e cila përmbytët gjithdo vitë dhe ne nuk vëmëndë, që mbyten shtëpia, që njerëzit shojnë të të merua mbytin e baktive, atër e unë dhe tova Dhe sigurisht, është një, një rëfejnë të cilë mund të gjenë kuda në gjithë botën. Nuk e gjenë vetëm testamentin e vjetër, mund të gjenë kuda në gjithë botën. Edhe e keme emarë të ndryshëm. Po, qita noe, sepse noe, e, nuku, nari, nari në qita në sepse në nuk hu, dohon neve në rinë në kohë, sepse e kemi lezua, e dy gjenë në kishë, e dy gjenë në gjamiat, të cilët janë dy fetë fundamentali, dohon të Të, në Shqipëri. duhet të them që ajo që kam, unë kam lezuar, ajo që kam parë, ajo që kam shiuar, do gjithmonë në më vjen në formën e një gje aksidentale, duke si një gjë e cila është shumë e vogël, por të hapë portat e pa funësisë. Edhe kërë e ndërtoj unë atë, unë nuk mendoj që këtë piktura ime do jetë, do jetoj 5 vjetë, 10 vjetë, apo do jetë tërkohës. Nuk e mendoj farë, mu më, më intereson krimi. Do më kur unë, në pjesën e brëndë shmetimen, fillojnë dhe ndizëm, në të zjarin e prometheo, le themi, atërë sigurisht unë mbasi e kryi, kujtojmë që kam lizuar është kam parë filmat, kam digjuar muzikën, kam parë, kam digjuar operat, baletet, parfumin e partë të mësuse së kopshit, dhe të gjitha këto të limitumet, bëjnë atë të palimitumen që është që ne ime. Për artin shpesh prania e Zotit gjendet më së miri tek gurët, zojt, pemët, lumenjt, kënga e sidomos përmes dashurisë. A mundet që përjetësia të marrë formë në piktur? Pastorja Kilpano shprehet. Pyetja se si do të marrë të formë përjetësia në piktur është një përpjekje për të vendosur kufi i saj që në fakt nuk mund të vishet me kufi. Qofshin këto kufi një a mendimin. Nëse do të abstragoja mbi i e vendosjes në piktur të përjetësis edhe një rjutë, thjesht do të merë një fletë bardë, duke vendosur një pik të zezë në mesësaj. Po nuk e ti se sa shumë do të intrigon të piktura ime në këtë rastë. Për artin duket se prania e Zotit gjendet më lehtë tek zogjt, ngjyrat, lumi, mali në fel, të këtij mendimi u ngjej mendimin panteist mbi Zotin edhe jetën. Panteizmi paraqet një dimension abstrakt mbi Zotin. Në plan të parë, duket sikur shënjon një nga atributet e patjetërsueshme të Zotit, që është kudo ndodhi aty, sepse në panteizëm Zotin e gjejmë të inkorporuar kudo. Por në thel, mohon esencën e vetë natyrës e Zotit. Zotin e mohon si një qenje personale, Duke qenë se në panteizëm Zoti është në çdo gur, te çdo gjethe, te çdo dru, Zoti nuk është më një qenie personale që të ndërveprojë në mënyrë komunikative me njeriu. Ktu vjen tek problemi i dytë, mohimi i transcendencës, një nocion i cili na flet për cilësinë e të qenurit përtej kufive normal. Një cilësi e cila dallueshëm ndan qenien e Zotit si hyjni nga qenie të çdo lloji tjetër, përfshi këtu njeriu. Duke qenë se Zoti është kaq i shkrirë, dhe i inkorporuar me kryesën dhe me njerëzit në mendimin panteist, a i nuk është më i dalueshëm dhe kështu a i humbet esenësën. Në pamit të parë duke të sikur këj mendim panteizmi, e zmadhon Zotin duke shpalur ku do, madhje të bërë një të inkorporuar me kryesën brenda rrëdhë saj, në fakt e zvoglon, sepse vendos nuk u fitet të prekshmes që është e përkoshme, fizike edhe normale. Një problem tjetër i madhë me këtë mendim e mbas e më i madhi në dimensionin e efekteve të mendimit panteist mbi Zotin në shoqërinë njerëzore është mos kyrja dhe mos pranimi i Zotit si një autoritet moral. Pra, frymzohemi nga bukuria dhe madhështia manice e krijimit që na rrethon, por nuk kemi një autoritet i cili të përcaktojë në mënyrë të qartë dallimin midis të mirës dhe të keqes, të drejtës dhe gabimit. Ëh, uh, e përshëndes pastorin, e kam ndeshur në për emision e tjera. Unë, po të kisha mundësi, jo vetë me pastorin, por dhe me qafë me priftit katolika, po priftit ortodoxa, po me hoxalar dhe gjamive, unë dhe i bëja një pytje e cila është shumë esenciale, sepse të pak të në këto dy fete më dha që kemi në kristianizmi dhe muhamedanizmi, të personajët më desi që është Jezu Krishti dhe Muhameti, të si të pretendojnë për ardhin e një bote të përkryer, po jo që do vi, po qofte dhe kjo botë që e cilë duhet jetë edhe sot, në fund fundit, ku është e vërëtet ajë që në, në zemrë të kse bote duhet jetë dashuria, sepse vetëm ajo mund të të vizi gjarat. Nuk kam dëgjohër një fjal nga ta që të flasim për artinë. Krishti mund të keshkrua diçka në rërë, atëje kur i soldën atë vajzin për t'a gjuajtur me gurë, për t'a lapiduar, dhe asë atëtë nuk e din bërëse që ka thënë atët. Edhe dokumentat, shkrimet që i kam bërë, i ka bërë në basë në 70 vjetësh, do më anë për të E pas a u bërën, sop, sop, pas a ke këto koncilet e që qim Lodhe Kosandini. Po këshu dhe Muhameti, që ka lënë shokve të vetë, ata i shkruoni, sëpse thoni që i nuk, nuk, nuk shkruoni, dhe le themi në thoni që a ishte analfabet, po që priste fjallën e zotit, as kush nga këta nuk ka folë për, për njërën. Qovëtë në testamentin e vjetër, po të lezoshtë testamentin e vjetër, as nuk fletë për njërën, as nuk fletë për artin. Duket, sikur neve, do mund të ndërtohet një shëshiri e perfekte, me dashurin në qëndër, po që arti mungonë të pakten, kjo është pamja, do mund kër i digjon dhe kër i ledzon këto gjybërët në dhej. Dhe ndoftë ashtë të vërtet, arti bëhet sa është munges, kur ti për shumë dhe ikën jashtë Shqipërie, mban me vete fotografit e nënës, babës, gruan, e sëmive, kur ti ke për ditë në shpitë, nuk i mban me ato fotografi, s'ke për sa duen, sepse ti ke ata prezentë. është një shpreje arabe, e jeshtë zakonshme, që ja u themë shpes studentve, Kur Zoti dha diturin njerëzve, 7 gërma të alfabetet e araba ramë poshtë të orinës. Posht, sa, sa ne njerëzi nuk i gjejmë do të 7 gërma, gjithë mesajji, gjithë mesajji i mathë, do më thënë, e, mesajji perfekt është i cunguar. Ditën kur do jenë të 7 gërma, dhe në do zëvënsojmë bështë lëqet, atër në do të amarin dhe njerë mesajjin. Po këto 7 gërma, mu të jenë 7 gjyrat për mua si piktorë mund tjetë shtatë nota muzikore për atë që është muzikant, e të tjera tjera mund të, të vazhdojshë. Dhe, unë ke mungesa e, e, e gërmës që më ka humbur, unë do vendosë në gjërët e mija. Dhe kjo është piktura, po marrë vetë në pjesën e kësaj. Do më të në që mungesë, që mua më bënë që ta bëj pikturën. Në një gjë perfekte, piktura ndoshta nuk duhet të gzisoj, asë muzika. Edhe po dëgjosh, këta që thonë, sepse ka një kontakt me alienët e tjera tjera, për qenë më mu shumë muzikën tibetane, nuk du me ditë fare për muzikën e Beethovenit dhe të Mozartit. Muzikën tibetane, atë murmurimën e mandalave dhe tyre duan. Edhe për të shofë shfilën fantastiko shkënësor, me kënë se shëshiri e ardhshme, ose shëshiria të cilë në një njerëzim tjetër, shonë në një grad më të lartë, shef mure të anijës kozmike, nuk asë që i pikturë. Do në gjokonda, aty do ishte si do, do ishte si i virus. Do nuk do shërbet në pra, pra asgjë. Po them gjokonda, sëpse njerëzit e njohin, e njohin në gjithë gjokonda se qarë është, do bërë që është si malaja e artit, dhe themi. Dhe këta nuk kanë fare pikturë, nuk do gjënë fare muzikë, nuk lezojnë fare, këta vetën veprojnë, do më nduke si ku shkenca është këthyër një simbolon ku ka thithur në atë gropën e sajtë të zesë, edhe artin, edhe fen, edhe filozofin. Edhe është bërë simbolon si ditën e parë të krijimit. Gjë të cilën si pasë rëfenjave të librave të shenjë, e dinë vetëm zëjtë kur këndojnë. Pra ndaj, në i farë kuptimi, ajo që thotë pastori, është të vërtet, ajo që gjëndë të kënga e zëjve. E Krishti thotë, ngrije një gurë, do më gjesh mua atje. Ngrije një, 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 një drasë, do më gjesh mua atje. Do më thënë, është i shpëndar Zoti le themi, është i shpëndar. Por unë mund të ri deli këtu, pasi deri më sot unë kam ardhur i boja me qeshë qoftë në pikturën time gjithë të uh, figura. Por uh, kam dhisa vjetë, që kur bër ekspozitën Molla dhe kuptova diçka e cila ishte shumë e rëndësishme, Që këto nuk janë më sakro, nuk janë të shenjta. Këto janë shumë reale, janë shumë konkrete dhe ata kanë qënë njerës me mish, kanë qënë njerës me gjak, njerës të cilët esi në rrugës dhe ishin të pa ushqyre dhe shkonin këtë tenda Abrahamit apo Ibrahimit për të nërëndë një qka, që ishin të rplurë dhe kishin nevoj që të lashin, e tjera tjera. Do me thë në muën, ka këntime, ideja e panteizmit, ideja e monoteizmit, ka koqe më shdukur. Unë nuk e kam atë, unë kam një raport tjetër direkt me, me atë. Nuk kam më në masi, Nuk janë gjithë atë që themun, unë më theve i traspetoj. Nga to që unë kam gjurumuar dhe që gjurumuar për dit duke në studentime dhe duke pikturuar. Hapsira dhe dimensioni konkret në artin figurativ. Qëfar është perspektiva për artin figurativ? Si do ta orientonit gjykimin e sotëm për artin figurativ? Profesor Artan Peqini, dekan i Fakultetit të Arteve të Bukura, shprehet: Tema midis qëndrueshmes dhe dhe të të, të paqëndrueshmes ose të parrokshmes është një temë që ka qëndruar gjatë në në artet pamore. Është një temë që pothuajse është siluetuar që nga periudha e romantizmit në vazhdim. Është një temë që ë, absolutisht krijon atë që përgjithsisht në Konceptin e estetikës postmodernë është që vazhdimisht estetika e vepërs hapur, estetika e formës hapur. Pra estetika e një produkti artistik që sa që ka element të qëndrushum të fiksuar, po a që ka dhe element dinamik në vazhdimësi të ndryshushum. Ky është mendojnë që një nga mm, themelet e diskutimit absolutisht në zhdo loj ekspozite, por jo vetëm në ekspozita komplekse, por edhe në zhdo loj vebra arti. E qëndrushmja, pa dyshim është aji vizualiteti, figurativiteti, figura që perceptohet zakonisht nga vizitori, për valën një vebra arti, nërkoj që e pa qëndrushmja është pikërisht aji aji imaj, aji emocion, aji moment i rëndësishëm në cilën gjdo interpretim që i bënë se cilin nga ne, e dinamizon figurën, pra e nëzirë jashtë një konteksti të ngurët, i ashtë një konteksti statik dhe e vendosat të padushim në një situatë në cilin gjdo moment që i kalohet, rritet interpretimi bëhet më personale problemi. Në këtë sens, themun që vepra e artit, ka pikrish këtëlloj fuqie që jo vetëm existon aty si një materje, por naturisht është aty dhe për të rinë të e Një element shumë i rëndësishëm, si pas mendimin tim, është pikrisht kjo që doja të nënvizoja, që <coughs> pikrisht interpretimi në vetë vete, që është një nga elementet e rëndësishëm të artëve pamore, është besoj fuqia e tyre esenciale që në munges të lëvizjes, në munges të dinamikës, naturisht që japin një fuqi kësa e gjëjë në përmjet interpretimit. Për këtë arsyje, artët pamore kanë këtë fuqi që imajit tyre rrallë vjetërojët, sepse janë gjithmonë të ekspozuarën dhe interpretimit. Dhe interpretimit është diçka që ndryshon në ko, ndryshon në etapa, dhe është pasuri është pronsi intelektuale është doku që është në mardhën e me një vebër artë. Uh, Artani, është sigurisht që piku është dekan në Universitetin e Artheve, ka një sens meditimi shumë të thellë, djalli ledzuar, dita ta thotë mirë gjënë, si më thënë, dhe jep hapsirën në, në shkollë, do e njef mirë, si më thënë, këtë lënë për të dhënë, për të transmituar studentëve. Që që e që ka shpegon, e filloj nga ajë dhe bëri e qoj ke zhëja. Kishtë një pytja të i që flitë për hapsirënën, dhe mua më intereson pikrish kjo gjë, Sepse qëfë të apsira, qëfë koha, janë dy monstra të cilët e kanë sfilit u njërzimit tërkohës për ta të kuptuar. Do në sa do që ata da kanë dashu të kapin, ajo ka kafshuar tërkohës njërzit. Deri se kanë shkuar përsa të kënjëtoni, ka i dhe ke fizika kuantike. Dhe ajo gjithmonë, jo vetëm e shë por po sh moduluar në një mënyrë prej magjistari, dhe të themi, kure ka ndërtuar fizikën këtë më falë të rinë relativitetit e Einsteinit. Unë në sigurisht që janë piktore, unë nuk mund të hymë thellë të këto, thjeshtë do e tas përkasja pak fillimin. Mua në fjallë hapsirë, do në gjithë mund më, më shduke një fjallë, më duke si, si fjalli, jo fjallë, është e përbërë, dhe me folje dhe me emërë, është me hapë syrin, Dhe nuk thon i thonë sy, po i thonë si, si që i thonë në, në karinat e juhut nga gjërë kastat paktën, me hapsirin. Dhe kjo është e vërtes, dhe t'i kur hapsirin, t'i që komposa e hapsirin, a ju që t'i të, të rëthonë, a ju që është largë dhe afer teje, dhe shumë që dishme, si me që dishtë me si kënë që do në emendimit dhe fundit fizikës kuantike që t'i kur e hapë dhe t'i shef, t'i kryonë. Dhe do vonë, t'i kur thonë që amjendi uh, existonë përmërësish që ti hapsyt, hëna shpatje, syta, i mbëllë syta, po ti i hapsyt, në fakt, vizia kontike, pikërdisht, po bënë këtë lojka përdzimi. Dhe kjo është shumë interesante. Kur filloj me studentët e mi leksionin, vidi shkollor, e filloj me një shprej, me një thënje të lautses. Por unë do të themi fjallë të mija, sepse nuk e me mëndohen fix, si me thënë, më interesonë esenza. Kur merë baltën dhe ndërton qypin, muret prej baltët të qypit janë shumë të nënësishëm, se apin formë qypit. Bo shlëku në të, është esenca e qypit. Kur ti ndërton një shpi me dritare, me shpia më ndërtoj me tulla, me nuk e di, me betone, të të është shumë e nënësishme. Do në kjo pjesë, kjo botë materiale, është shumë e nënësishme. Po bo shlëku në të, është esenca e, e shpisë dhe t'i përfytyro. Do më që të shofështë që një shqip që është ka që vogët, hapsira, një një shqip që është ka që madhe hapsira, dhe në univers që është një, do më gati gati e pambarushme, është identike. Do më thënë, boshloku. është bërshlëku, është bërshlëku i pa fund. është shumë e vëshqip për ta perceptuar, ashtu si që perceptohet si shpikje pika, pika nuk eksiston është tërkohës një vrim, është një hapsirë e cilë është konë e, zmadohet, edhe ti, ti bie gjithmonë në, në, në ato hapsirë. Ose zero, zero nuk e Zero dhe pika, një janë shpiket një dihut. Kjo nuk është se shpike, po është shumë e vështirë që të thua që kjo është një univers që nuk është univers më. Që kjo është një hapsirë që nuk është hapsirë. është shumë interesante. Dhe, kjo dhe hapsirë, do ne e gjithmonë që të ambushim hapsirën. Neve hapsiren e, e, e mbushim, sepse kylloj bështlëku është shumë i frikshëm. Dhe për të shofës, gjithës e në gjithë mitologjit e botës, fillon pikërish me këtë gjithë, fillon me hapsiren, fillon me bështlëkun. Dhe bështlëku është i frikshëm, është shumë i frikshëm. Pra ndaj, mbas bështlëku të kërsej numrat, njështë që 2, që 3, që kërsej me, do në kërsej një, një botët të rë, e, materiale përshë më po për të shofësht që i përshë mitologjinë kineze, ata thonë i shte bëshlëkë në fillim, përveç kaosit. Pasaj nga ujrat, dori një vesë, dhe aty u formua jini angu, u formua panguja, dhe pasaj, duke u rritur panguja, filloi që nga flume e pangus të kriojshin errat, nga flokët e ti të kriojshin bimsia, etyra, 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 etyra. nga gjakut i lumet, do më thënë, bëshlëku që nga i pari, ashtu se të një atë që shuan në mitologjë e greke. Boshlë, thonë ishte i pari. E shuan një goj, goja e hapur, e shuan në kaos, dhe nga kaos kërse u gjeha. Gjeha lindi uranin, lit djallin e vetë, u bashku me uranin dhe pasaj filloj të, të, të fillon një qënjet. Ajo që filluan pasaj të ndërtonin një qypin, po vindë nga bëshlëku. Edhe po të shkosh e vjetër, ajo të thot që kur zolti e ndau ujrat nga, nga, nga toka, Uh, si përfaqja e, e ujtit primordial, ishte një njërësir e madhe ku fëndëron të i përëndisë, që pas taj thale të thalë të bëhe dritë, të të thalë që drita ishte mirë dhe etjera, etjera. Filoj të gjitha në këtë mënyrë, edhe mitologjinë e gjyptiane, filoj me ujrat primordiale, që njëri qëhet uh, nun, fuqia mashkullore, dhe tjetra qëhet ninat, që ishte fuqia femrore, dhe pas taj këto lindin botën materiale. Këshu që kjo shumë e nëndësishme, që të kuptosh, se gjithë aksi i kësaj bote që nga bashkëlëku nuk është ka lajt a mendojshë atë gjë, është shumë e frikshme, është shumë e bugur, se po të shofi nga pikpamja e votës këllionë, ne vimit të ndëtuar prej mishi, në qofë se a i qipës ndëtuar prej, prej argjile dhe mure dhe shpisë si janë ndëtuar prej tulle, shpitë trupë jo nështë ndëtuar prej, prej, prej mishi, por brënda rria i bashkëlëku i mathi i frikshëm, qoftë të rejë që quatë shpirtë që sot shkenstarët e kanë matur dhe thonë që është 21 gram. Në të nuk e di, do më të matë. Po më interesonë në jo që aksi është të pëshlëku. Ajo gjithë që në të shëqëronë që po të dalë që nga goja, dheri ke a në është në pëshlëk. Do më ku duhet të filtrojnë, do më në ushimi që neve hamë, për të dalë nga, nga, nga trupi jonë dhe për të rezatua në gjithë trupi për të nabajtu në njallë dhe për në dhënë energi. Kështu që kjo gjithë mua më ka bërë shumë për shtypje, Por, sot pamja kanë filluar të ndryshoj me këto shkencat e thelësive, si që është letemi fizika kuantike që thash parë, si që thash për e, biologia molekulare, si që është parapsikologia, të gjitha po fillojnë dhe të ta kuptojnë, duan që të kapin kokën kësa jetë frikme që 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 të bëshlëk, doan të alimit me thënë të qënje e cila nuk shihet, e cila nuk dëgjohet, por në, në përmjet një meditimit mas, në përmjet logarive, ti do t'a kapësh, sepse ajo është në fund fundit esenca e, e, e kësaj bote. Edhe kur ti ke një njëri, që kryon një raport me njëri, ti ke një hapsirë me disit, i ke parë se njëra të sire nuk e dorejnë do të bëshlokun, për fillojnë dhe flasin, thonë sa shëtheme, thonë flial të teba, se të rëngën pikrish nga, nga, nga këlloj bëshloku. Por, uh, unësare që e mendoj, Qoftë, qoftë pikën, qoftë këtë prejën e artë, qoftë të tërpi katër më vjetën, themë që gjithë diturja njërzore është shtrydhur dhe ka rëndë 3-4 pika. Dhe kjo është diturja me madhe. Historiani i artit Kenneth Baldwin në librin e ti The Image ka thënë do me thënja një mesajji që ndronë të ndryshimi që shkakton dhe mbartë në vetë vete imajji. Cili do ishte si pas jush, imajji për frikrat nga erësira apo mungesa e parashikimeve. Sa ndikon imajji i vdekjes në piktur? Studiuesja e arteve pamore Suzana Varvarica shprehet. Kërëzot ishte imajji i frikrave që unë do të kryoja, Atëri do t'ju thosha me plot gojën që do të krijoja një imazh i cili nuk kishte asnjë lloj informacioni brenda, pra një imazh bosh. Pa asnjë gërvishtje, pa asnjë linjë, pa asnjë formë, pa asnjë ngjyrë. Dhe më pas ju do të më thoshi që pse. Por natyrisht, unë do t'ju jap më një herë përgjigjen time. Un kur nuk arrit dot të krijoj imazhe për frikrat që kam brenda vetes. Pasi ato mund të jenë të pakta ose të shumta, mund të jenë të llojeve nga më të ndryshmet, që lidhen me psikun tim, që lidhen me përshtatjen time në shoqëri, që lidhen me veprimtaritë e mia, me punën që un kam bër, që lidhen me familjen, që lidhen me prindët, që lidhen me të gjithë jetën që kam kryer. Dhe në këtë arsye do të duheshin me mira e me mira te lajo për të regjistruar në mënyrë figurative frikrat e mia. Pra në këtë arsye, un do ta shikoja gjithmonë te lajon tim me bosh. Por ajo që do t'i kërkoja publikut nëse kjo te lajo bosh do të vendosej në një faqe muzeu, do të ishte bashkëbisedimi im me publikun për të zbuluar frikrat e mia dhe frikrat e publikut. Por nëse shkojmë dhe më tutje të këpyetja juaj, një pyetje tjetër shumë të lëpsore frikrat, ose imajji i frikës nga i vdekes, cili do tishtë nga ime, për sëri do të thosha që do të kryuaj një tablo ose një imash bosh, ku do të desha të registroja të gjithë frikën ti me ndajt dekes duke e bashkëpiseduar me publikun, me njerës të barabartë si unë, ose me artist të barabartë si unë, ose me individ të barabartë si unë. Edhe zanën përshëndetë dhe kam pas shokje Që në, që në akademi, më keni si shok të dashur këtu, edhe më keni bërë shumë familjare këtë qëne në këtë dhoma sanctum sanctorum, duon që ju thash në, në, në fillim. Nuk që nga dhe që nga dhe më më, më e hapur, nuk ishë me, me dyrë dhe me dritarë shumë të mbyllura. Në fakt, kërë e frika, e njëriut është dekja. Do në sado që njëzë mund të thonë, nuk kam frikë, e tjera, tjera. Nuk... Gjënjën për dashje. Gjënjën për dashje. Më kanë të reguar për shumën që herojnë të më të mdhej të kë njerëzit, janë pikërisht ata që kanë pasur në paradhomen e vrasjes, kanë pasur frikë më shumë se të gjithë tjerët. Ishin gati të të trathonin, ishin gati të do më të tërhishë, nga beteja, dhe ata kanë rezistuar më shumë, më shumë e të qëndishme se që ndodhë brënda, brënda shpirët njerëjutë. Unë kam dashur të piktoroj pikërisht Kur i shof të ashti, pikturoj, pikturoj, them pikturoj dhe aqë. Por, kur vjen puna që edhe bisedoj, ti do bësh të pak letërsi, ti do fillosh të artikulosh juon, do fillosh të bisedosh, do bësh që i qartë dhe në përmjet fjallët, se se fjalla, në fundë të ndërë shumë fëqishme. e fëqishme. Aqë po të e për që unë gjithmonë nga me nduhar që shqiptarë kanë më shumë lidi me fjallën se sa me, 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 me pikturën. Me artin art vizif, për shumë Shumë kom për para kam dekleruar për vetën time, që unë kam frik nga ersira, kam frik nga avioni, kam dhe frik nga tërmeti. Nuk kam të në kam fri nga vdekja, sepse djet, ajo djetë, ajo e kuptohet. Por unë kam mundur të i piktoroj këta. Unë kam cikle që kam dërtuar, i kam përdorur këto, do më si një moment të egzorcizmi, kam dashu që t'i zjerë nga trupi im, Kur këtë themi që kam frik nga avioni, unë nuk është sepse lebet titem edhe rike si uar dhe se i bje në gjujnë, dhe me aman, aman, do të dorëzohet avioni. Për sigurisht, kam një angë, është një angë, aty të qene uh, ime tensionohet shumë. Dhe unë kam bërë një cikl me, me piktura, ka qenë një ashtat piktura, tët piktura, ku është në gjithdo dit, binde një avion. Dhe rëzoj një avion. Mona shumë nga avion i presidentit Polonis, që era atërë, dhe atë ditë fillova të, të, të pikturoja. Dhe kujtova që unë do të anëziri e frikën. Po ashtu, ku doja që të këtë bëjë një frikë për, për, për erësiren, për të pasur një antidot, po të thurë se gjithë piktura ime shëqërojë me tonalitetet e erëta. Fiktore ime nuk është shëqirohet do më ke pjesa e sipër me e sferës, ku janë njërët e, e, e qarta, po gjithë mund bje poshtë, rri pak në gravitet, dhe themi. Gjithë mund piktore ime, edhe pse mund të filloj, kam thënë gjithë me të kuqe, blut, verda, njëra primare, pasë dhe nga dalë asaj bje një feregje, nuk jashtë shëfë më sytë kolaj, do mund të të ngrej feregje që ti ti ta shofësh. Po, në shpeshe e feregje një bëj, ai shumë transparentës, a ti mund, a, mund a daloshe, të dalosh atë. Por, e, bëra dhe në fund fund një cikl i cili kishtë të bënd e, dë cite, ka bërë një cikl me vizatime që quet Mosta Brënameja. Edhe ajo është frika me madhe, se në gjithmoni e misuar që t'ja unë gjithin fajnë të tjerëve, në fakt fajnë është fajnë është t'joni. Dhe e kisha vëvetën time për këtyre monstrave, E kisha dhe në fund të fundit atje ku është maja për balë serberit, jodon, që është ruajt si i ferit, që është a i qeni me tre, me tre koka, që të lëtë të hysh, për nuk të lëtë të dalësh. Përvec se e, e, që ka dalë, ka hyre ka dalë Herkuli, këj Odisea dhe këj dhe Orfeo. Dhe sigurisht, do më dhe që gjithë këtë botë arketipale më më dhe më dërët në pikturat e mija dhe më shërberën për sako si një balsam për të tretur atë frikën dhe antën që kamonë. Por, bërë dhe pasaj një cikl tjetër, që e qujtë e natura morta, dhe të gjithë njëzë kërë e shikoni natura morta, thoni që këto janë natura të qeta, natura të bukra me lule, e tjera tjera, dhe kërë i më brëndan gjenin maskat e personaliteteve nga gjithë nga të botat, qastin në fundit kërë ata vdisnin. Ati unë kisha bërë Napoleon Bonapartin, kisha bërë Leninin, kisha bërë Washingtonin, kisha bërë Beethoven, kisha bërë Dande Ligerin, një të të kisha bërë. Dhe kur i pikturaj në studio, gjithë mund i të e vete si superstitësios, që mund të kemë qënë her pasere, si shdoj njëri, thoja, mos për të proj shumë me këtë gjithë që për bëj, mos për e kruaj shumë, dhe sajrë që i thoja vetë, mos për e kruaj ka shumë, a që më shumë e kruaj unë dhe. Sipse, mua më interesër shumë të kuptoja të qastin kur ti shkon nga kjo botën të botën tjetër, kur ti shkon në këtë moment që mi shkjot është i ngrot, gjakujot e të qarkullon dhe frima jote, në i moment kur ti bësh gur, kur ti ngrin, atë thua si kur ka parë gërgona, e ti këthesh një gur, edhe ti pasaj hyn dhe të semi pasaj në atë pjesën e qëndrushme që i shkjot dhe kja. Vi po mësi kam vërruar, shpesh herë kam vërë të tila gjera, se tash, unë pikturën nuk e konsideroj, do mësi një gjithë të bukur, thjesht të bukur, në duhet të bukur, sigurisht, është normale, është do më të naje veshë e saj, po kur pikturën është lehurik, nuk është me bukur. Nga një është e frikshme, nga një është e të vërshme, e këtën dhe atër e themun që piktura e ka zëri në plot, atër e ka një, është një bas, ishkë qyër, e këtën me ca ullërima pre, si prej zërit bardë, A kam shpëtuar unë, së përshkë është problemi, a shpëtova unë nga kjoj loj laci? Jo, nuk kam shpëtuar. Unë kam për njësoj fri nga avioni, kam për njësoj fri nga tërmeti, bire se mu shumë nga këto dy tërmeti që ndodhen, dhe sigurisht nga vdekja po e pa, po e po, dhe tristohem shumë, kur më hikën dhe më largohen, sidomos në rrasin e pandemis, që më kënë janë larguar dhe më kanë hikur miqë shumë të dashur dhe miqë shumë të vyrë. Dhe atere, me mëndjen time, kam thënë që vdekja është e drejt. pa drejtë, po i këthem dhe njerë, po e mbyllë, do më me zhë, nga aja ke zhëja, që vdekja është e pa drejtë. Do që ti të marrë në kulmin e krim të arisë, disë ashtu mund të më marrë dhe mua nesë pas nesër, dhe prandaj është, ajo është e frikshme, dhe nuk ka i lach që mund të ashëroj. Në unë thjesht, pikturoj, bëj qefë, Si, si artist, bëj qefë si profesionist, por ku piktura ka përcen të, të qënë një profesion, është një gjitha koma me e thell, ajo ri brënda, ajo pret, do më vërtet ka të rastet e epifani i saj, po ata e ke si gurë të rënë së tomak, ajo nuk t'i konkurë. Gazmend Leka, faleminderit që ishit në refleksione. Faleminderit juve.